Kovacevski nuk ulet në tavolin me Mickovskin për biseduar për zgjedhjet parakoshme. Kryeministri akuzon Mickovskin se u bën presion deputetëve për ta braktisur kuvendin. Rritet varfëria në vend. Si pasentit statistikave, mbi 450.000 njerëz në Maqedoninë e Veriut jetojnë nën pragun e varfërisë. Sindikata dhe Ministria Arsimit ende pa marrveshje për rritjen e pagave në arsim, bisedimet për zgjidhjen e problemeve do të vazhdojnë. Ish-kryeministri italian propozon Konfederatë Europiane me 36 vende, propozon që këtu të jenë 6 vendet e Ballkanit Perëndimor plus Ukraina, Moldavia dhe Gjorgjia. Të ndruar shikues, përshëndetje. Lidhja socialdemokrate nuk pranon në asnjë mënyrë që në tryezën e pazareve politike me VMRO të permanent të jetë edhe kërkesa për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Kreu partisë dhe i qeverisë Dimitar Kovacevski deklaroi se është i gatshëm të ulet në tavolinë me Mickovskin për temat aktuale përveç zgjedhjeve. Kovacevski përzëriti se sjellja e Mickovskit është shumë e papërgjeshme dhe se ai deputetëve të VMRO të permanent po ju bën presion për të bllokuar kuvendin. Kryeministri Dimitar Kovacevski thot se do të ulej për të diskutuar me liderin e opozitës Christian Mickovski për tema aktuale e të rëndësishme, por jo për të diskutuar për datë të zgjedhjeve të parakoshme parlamentare. Kovacevski përsëriti se sjellja e Mickovskit është shumë e papërgjegjshme dhe se ai deputetëve të VMRO-s po ju bën presion për të bllokuar kuvendin. Bë fjalë për një raport të papërgjithshëm nga ana e kryetarit të opozitës, i cili bën një mobbing klasik ndaj deputetëve të tij që të bllokojnë në kuvend diçka që nuk duhet bllokuar. Kuvendi duhet të përfaqësojë vend për sjelljen e ligjeve, sepse ato ligje nuk sillen as për qeverinë, as për partitë politike, ato sillen për qytetarët dhe kompaninë që e çojnë vendin përpara. Në të njëjtën vijë është edhe partneri i tij i koalicionit, kryetari i BDI-s Ali Ahmeti. Ai rreth paralajmërimit të bllokadës së kuvendit nga ana e VMRO-s tha se bojkoti dhe bllokadat nuk janë kategori e demokracisë, pasi ato nuk na shpijnë përpara. Bllokadat, bojkotet nuk janë kategori përparimit të demokracisë. Demokracia avancohet në debate, demokracia avancohet në kompromise, dhe mendoj që ne jemi shtet që kemi avancuar në këto vlera, dhe nuk mendoj që bojkoti dhe blokadat në shërbin për të ecur përpara. Kushte për organizim të një takimi liderësh për momentin nuk sheh as presidenti Stevo Pendarovski. Ai mbrëm tha se ka tentuar që t'i bëj bashk Kovacevskin dhe Mickovskin për të ndjekur ndeshjen e reprezentacionit të Maqedonisë, por nuk ka pasur sukses. Ai më tej ka thënë se është vështirë që LSDM dhe VMRO të gjejnë gjuhë të përbashkët për çështje të rëndësishme. Enti Shtetror i Statistikave ka publikuar të dhëna ku bie në pah fakti se varfëria është në rritje. Në Maqedoninë e Veriut pothuaj se 452.000 qytetarë kanë jetuar nën kufirin e varfërisë në vitin 2020. Shkalla e të varfërve në totalin e popullsisë është 21.8%, që është një rritje në krahasim me vitin 2019, kur kjo përqindje ishte 21.6%. Numri qytetarëve të Maqedonisë së Veriut që jetojnë në varfëri është në rritje. Të dhënat e Entit Shtetëror të Statistikave tregojnë se pothuajse 452.000 qytetarë kanë jetuar në kufirin e varfërisë në vitin 2020 në Maqedoninë e Veriut. Shkalla e të varfërve në totalin e popullsisë është 21.8%, që është një rritje në krahasim me vitin 2019, kur kjo përqindje ishte 21.6%. Varfëria më e lartë është në familjet katërantarshe me 2 fëmijë nën moshën 14 vjeç. Niveli i varfërisë po rritet edhe në familjet beqare, nëse në vitin 2018 ishin regjistruar 97.000 persona, tani numri është rritur në 110.000. Shkallë e varfërisë e familjeve të përbëra nga 2 të rritur me 2 fëmijë të varur është 20.7%. E të posuarve që janë të varfër është 7.9%, dërsa e pensionisteve të varfër është 7%.
Varfërin më së shumti e ndjen të rinë deri në 17 vjeç, 30.3%, pasuar nga mosha 18 deri në 64 vjeç, 21.1%, ndërsa përqindja me ulët e pensionisteve 13.4%, pra personat mbi 65 vjeç që jetojnë në varfëri. Ndërkohë, ka ankesa të vazhdueshme se edhe shumë persona të punësuar jetojnë në prag të varfërisë, për shkak se me pagat e tyre nuk arrin të plotësojnë harxhimet personale dhe të familjes. Bisedimet me sindikatës dhe Ministrisë së Arsimit kanë përparuar edhe pse ende nuk ka një marrëveshje, ndërkaq të dyja palët janë dakorduar që të vazhdojnë bisedimet. Kreu i sindikatës Jakim Nedelkov sqaroi se më ditët e të punësuarve në arsim do të paguhen, ndërsa problematike mbetet situata për punonjësit në Çerdhe. Përfundoi edhe një raund e bisedimeve pa marrëveshje konkrete midis sindikatës së Arsimit, Shkencës dhe Kulturës dhe Ministrisë së Arsimit. I pari sindikatës Jakim Nedelkov tha se ka përparime në bisedime, por ende mbetet e paqartë se cili do të jetë propozimi përfundimtar nga ana e qeverisë. Nedelkov theksoi se nuk varet gjithçka nga negociuesit, por rëndësi të madhe ka dhe Ministria e Financave, se sa mjete mund të siguroj përritjen e pagave dhe se ende mash nuk ka informacione zyrtare nga Dikasteri i Financave për një gjë të tillë. Ne do të dëshironim që të mbarojmë deri të dielën, por megjithatë jemi dakorduar që përsëri të kemi takim të dielën dhe do të shohim deri atëherë nëse do të ketë diçka konkrete. Të dyja palët u pajtuam se në qoftë se nuk do të ketë diçka konkrete, në interes të bisedimeve, në interes të mbylljes së procesit, bisedimet e vazhdojnë edhe në periudhën e ardhshme, se sa ditë nuk mund të them. Nedelkov shtoi se mëditje ditore për mësimdhënësit në shkollat fillore dhe të mesme, gjatë kohës së grevës, do të paguhen nga ana e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, por nënvizoi se problematike mbetet situata për punonjësit në Çerdhe, pasi Ministria e Punës dhe Politikës Sociale nuk do t'i paguajë të njëjtët. Kemi dërzuar kërkesë tek Ministria e Arsimit dhe Shkencës për pagesën e mëditjeve ditore në bazë të marrëveshjes kolektive dhe kemi një bazë për këtë punë dhe jemi të sigurt që do të paguhen në fushën e arsimit. Për fat të keq, kemi problem serioz tek Ministria e Punës dhe Politikës Sociale. Deri më sot nuk kemi sinjal se do të paguhen mëditjet ditore dhe kjo mund të jetë çrregullim për procesin e bisedimeve. Gjatë takimit të sotshëm me Sashk dhe Mash, nuk është diskutuar për shtyrjen ose jo të vitit shkollor. Nedelkov tha se kjo çështje është nën kompetencën e Byrosë së Zhvillimit të Arsimit dhe se nuk duan të ndërhyjnë vendimet e tyre. Po ashtu edhe Ministri i Punës dhe Politikës Sociale thotë se ka sinjale pozitive dhe se është e mundur që së shpejti të arrihet një zgjidhje midis Sashkut dhe Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, me çka do të përfundonte greva e cila është në pezullim. Ministria e Punës dhe Politikës Sociale nuk është pjesë e palëve të cilët kanë mosmarrëveshje. Ata janë Mash në njërën anë dhe Sashk në anën tjetër. Nga Ministria e Arsimit më njoftuan se sot do të mbahej një takim. Negociatat vazhdojnë, ka përparim dhe sinjale pozitive dhe është e mundur që së shpejti të arrihet një zgjidhje e përbashkët që do të ndërpres grevën dhe do të rris pagat në arsim. Ajo thotë se duhet lihet kohë që të dyja palët të udhëheqin negociatat dhe të informojnë se çfarë do të vendosin në seancat e bordeve të formuara, në përputhje me ligjin për zgjidhjen paqësore të mosmarrëveshjeve. Sindikata e Arsimit kërkon rritje të pagave për 18.4%. Ata ishin në grevë për rreth 3 javë, ndërsa më 28 prill greva u pezullua për 20 ditë. Është nevojshme që të gjendet zgjidhje për mosmarrëveshjen mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë, e cila duhet të jetë në dobi për të dyja palët. Kështu deklaroi sot ambasadore gjermane Anke Holstein, e theksoi se politika e zgjerimit të Bashkimit Evropian sot më shumë se asnjëherë është politike sigurisë. Rolin udhëheqës në Bashkimin Evropian për momentin e ka Franca, por të gjithë ne jemi pajtuar se duhet të ndihmojnë që të gjendet mënyrë dhe zgjidhje e cila do të jetë mirë edhe për Maqedoninë e Veriut dhe për Bullgarinë. Presidenti Stevo Pendarovski mendon se shanset për heqjen e vetos bullgare janë më pak se 50% dhe kjo për arsye si thot ai të qasjes bullgare në negociata. Kjo është kryesisht për shkak të sjelljes së palës tjetër, unë gjithashtu mbështeta qasjen e re. Petkov bëri disa gjëra dhe ndau gjithë dy palëshin në 5 tema dhe çështja e historisë ishte vetëm një nga temat. Ai bëri gjitha në një mënyrë të bukur dhe ne folëm për shumë tema. Shanset po bien sepse fatkeqësisht pala bullgare në muajin e fundit dëshiron ta kthej historinë në derë të madhe. Nuk mendoj se Petkov
por faktor të tjerë brenda dhe jashtë qeverisë bulgare kanë ndikim, ka thënë Pendarovski. Sipas tij, situata është e tensionuar pasi Petkov ka pritur në një takim përfaqësuesit e Omo Ilinden Pirin. Presidenti theksoi se asnjë shtet antar i Bashkimit Evropian nuk i kupton argumentat bulgare. Nuk bazohen në një agjend të thjesht, ajo që më shqetson është se nuk shoh një fokus real të BE-s mbi problemin, tha Pendarovski. Ndërka që historiani bulgar Stefan Dechev paralembroi formimin e një komisioni të përbashkët Bulgaro-Macedonas. Komisioni historisë në Nënkije, i cili do të punoj paralelisht me komisionin ekzistues për histori dhe arsim, i cili duhet t'i hapë rrugën procesit negociator mes Bulgarisë dhe Macedonisë Veriut. Dechev, i cili është antar i klubit të miqësisë Bulgaro-Macedonase, ka deklaruar se komisioni i ri do të ketë agendën, kalendarin, takimet dhe qëllimet e veta, dhe do të tregoj se si duhet të mos ketë skandale pas çdo takimi të historianëve nga të dy. Dechev shpreson se antarët e komisionit në Kije do t'jen të gatshëm për dialog të hapur. Qëllimi është të tregohet se është e mundur të mbledhen njerëz në të dy anët e kufirit dhe të zhvillohet një dialog i ndershëm dhe i fryqshëm në të gjitha fushat e jetës, tha Dechev duke folur për misionin e klubit të miqësisë Bulgaro-Macedonase, i cili ka më shumë nga 120 antarë. Dechev njoftoi gjithashtu se aktiviteti i parë publik i klubit të ri në Bullgari do të mbahet më 16 maj, ndërsa lidhur me deklaratat e presidentit bullgar Rumen Radev për negociatat për antarësimin e Maqedonisë Veriut në BE, Dechev tha se kreu i shtetit bullgar nuk është ai që duhet të thotë se si janë gjërat për sa i përket historisë. Ish-kryeministri italian Enrico Letta propozoi krijimin e menjëhershëm të një konfederate europiane të 36 vendeve, 27 vendet antare të BE-s, 6 vendet e Ballkanit Perëndimor plus Ukrainën, Moldavinë dhe Gjorgjinë. Sipas tij, konfederata nuk do të thotë hyrje automatike në Bashkimin Evropian, por është një parakusht për hyrje. Ish-kryeministri italian Enrico Letta i bëri thirrje BE-s që urgjentisht të transformohet në konfederatë evropiane, me të gjitha vendet kandidate dhe aspirante për antarësim në BE, përfshirë Ukrainën. Po ashtu, edhe eurodeputeti Bernard Geta, nga partia e presidentit francez Emmanuel Macron, ka paraqitur një ide identike. Në një intervistë në gazetën belge Le Soir, Letta propozoi krijimin e menjëhershëm të një konfederate europiane të 36 vendeve, 27 vende antare të BE-s, 6 vendet e Ballkanit Perëndimor plus Ukrainën, Moldavinë dhe Gjorgjinë. Letta ashtu si dhe Geta po kërkon një BE më të shpejtë, megjithëse ka dallime midis ideve të tyre. Ideja është që të kemi dy raunde, një raund të BE-s dhe një më të gjerë me konfederatën. Në raundin e parë nuk e pengojmë të ecim përpara, për shembull, duke hequr vetën dhe më shumë integrim. Në të njëjtën kohë, 36 vendet mund të punojnë me rregulla më të relaksuara. Kjo do të ishte një stërvitje e mirë për vendet kandidate. Konfederat nuk do të thotë hyrje automatike në Bashkimin Evropian, por është një parakusht për hyrje. Eurodeputeti Geta nga ana e tij ka propozuar deri në 3 raunde integrimi, por në të dyja rastet ai merr frymëzim nga idetë e ish-presidentit të Komisionit Evropian, Jacques Delors, për qarqe koncentrike ose më shumë shpejtësi të integrimit në BE. Letta thotë se modeli asaj konfederate do të ishte G20, i cili nuk është rezultat i kartës, por një marrëveshje politike mes vendeve. Sipas tij, më njëherë pas luftës në Ukrainë, mund të organizohet një takim i 36 vendeve në Bruksel, dhe faza e dytë e përfundimit të një marrëveshje mes 36 shteteve të drejtuara nga Brukseli. Politikani italian argumenton se kjo ide nuk është alternativ, por proces paralel i antarësimit të plot. Presidenti i Ukrainës Vladimir Zelenski ka bërë thirrje Bashkimit Evropian që t'i ofrojë Ukrainës antarësim në këtë blok, meqenëse sipas tij ky veprim do të përbënte përgjigjet fuqishme ndaj pushtimit të paprovokuarus. Kjo luftë e Rusisë kundër Ukrainës është planifikuar si mas për goditje ndaj një Evrope të bashkuar. Bërësia më e madhe është përgjigje fuqishme, ka thënë ai, kur është pyetur për kandidaturën zyrtare për antarësim. Kandidatura hap derën për negociatat zyrtare për antarësim, një proces që përfshin miratimin e ligjeve të Bashkimit Evropian dhe përmbushjen e kritereve. Zelenski ka thënë se bloku evropian duhet ta bëjë Ukrainën vend kandidat më njëherë dhe atë me procedurë të përshpejtuara, i po ashtu i ka bërë thirrje perëndimit që të ketë rol aktiv për rindërtim të shtetit pas përfundimit të luftës.
Kryeministri i Hungarisë Viktor Orban ka deklaruar se nuk do të mbështesin propozimin e Komisionit Evropian për ndalimin e importit të naftës nga Rusia. Nivelimin e tij avon në radion shtetërore hungareze Kossuth Radio, Orban tha se është e papranueshme paketa e re sanksioneve që njoftoi presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen për ndalimin e blerjes së naftës nga Rusia. Për shkak se Hungaria nuk ka port, nafta në vend aktualisht vjen vetëm me tubacione dhe nga Rusia, deklaroi Orban, duke shtuar se nëse embargoja e naftës pranohet, kjo nënkupton një bombë atomike të hedhur ndaj ekonomisë së Hungarisë. Blera e naftës nga një vend tjetër në vend të Rusisë është shumë e kushtueshme, por edhe kërkon një periudhë tranzicioni 5-vjeçar për Hungarinë. Qeveria do të përdorë të drejtën e vetos derisa ky problem të zgjidhet, tha Orban. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në konferencën e 18 të nismës Adriatiko-Joniane ka folur për raportet që duhet t'i kenë shtetet e Ballkanit mes vete, duke thënë se duhet të harrohen sipas tij rrëmujet e së kaluarës. Rama tha se realitetet e sotme tregojnë atë se çfarë mund të arrihet përmes paqes dhe bashkëpunimit dhe se sa e madhe është humbja për të investuar në urrëtie e ndasi. Kryeministri shqiptar beson se Ballkani është dhe do të jetë një vend i mirë, duke thënë se edhe brenda këtij rajoni ka popull që kanë përparuar. Nuk ka asnjë të mirë për ne, nëse nxisim dasitë e tensionet, na duhet të punojmë së bashku për t'u bërë më të mirë jetën njerëzve tan e fëmijëve tan në Ballkan. Fqinët nuk i zgjedh, një herë gjyshja më tha, komshi i lumtur, shtëpi e lumtur, e kundërta është vetëm një ankth, këtu është shtëpia jon, sërbët nuk do të shkojnë askund, as kroatët, as slovenët, na duhet të rritemi e të harrojmë të gjithë rrëmujen që kemi krijuar, e mos të harrojmë sa shumë kanë përfituar të tjerët në kurizin tonë. Ishte kjo e tëra të ndëruar shikues për këtë edicion të lajmeve, faleminderit që na ndoqët dhe miru pafshim.